De acordo, që e nëse do të surprizohem, ja, po do të zgjidha televizionin më në qërshirë për më dhe pak më parë Nikki Haley. Me qënë se po flisnim për ngjarjen, folëm për Trumpin, se do të shfrytëzoj Biden, e lam pa përmendur se do mos pas fjalime që mbajti dje. Biden mbajti një fjalim shumë të mirë dje. Një fjalim që në këtë periudhë të vështirë që po kalon, që pas debatit që kishte me Trump, ku ka shumë zëra dhe bëna demokratëve që kërkojnë që mos jetë më kandidati për president, mbajti një fjalim që tregoi peshën e tij prej burrit shtetit. Pra duke sheshuar deri diku ato zëra. Teksti i përgatitur ishte një tekst shumë mirë, siç e thashë, fiste për bashkim. Telefonata me presidentin Trump ishte gjë më natyrshme që duhet të bënte më një herë pas atentatit, dhe fjalimi shumë i fortë. Shohim se si do të vazhdojë këtë gjë. Megjithatë, ai ishte në një situatë vështirë brenda kampit vetë të demokratëve. Ngjarja që ndodhi në Pensilvani, një shtet që vetëm 2016 e kanë fituar republikanët, nga Trumpi kundra Hillary-t, ndërkohë nga 90-a e këtej, pra të 20 ca vite, 30 vite e kusur, e kanë fituar gjithmonë demokratët. Por aktualisht duket sikur Biden është duke humbur atë shtet me një marë shumë të madhë diferencë nga Trumpi, 3-4%. Kështu që realisht sot sondazhet flasin qartë që Biden nuk është kandidat për Trumpin, dhe demokratët e kanë vënë re këtë pak me vonesë, sepse është shumë vështirë për të ndryshuar kandidat në këtë fazë të garës, por mund të kemi surprizë aty. Kam mëshirë në kam thënë dhe në këtë studio e tjere që një surprizë mund tjetë kandidatja për zëvëndës presidente Kamala Harris, apo një emër i ri? Biden, që një emër i ri, pa surpriza dhe ishte një emër i ri. Për të dhënë atë studio që i duhet Biden, në të ishte një emër i ri, sepse Kamala Harris në fund ditës nuk ka performuar.